Në kuadër të ditës ndërkombëtare të përkujtimit të Holokaustit, këtë të shtunë në ambientet e Ministrisë për Evropë dhe Punët të Jashtme u zhvillua aktiviteti me temë shqiptar zgjedhin për me shpëtue. Ministri Igli Hasan vlerësoi rolin e diplomatëve dhe përpjekjet e popullit shqiptar në shpëtimin e hebrenjve. I ndoqa me shumë vëmendje dëshpinë në video, qoftë atë zonjës si me shqiptarëve që gjeti shpëtimin, qoftë atë zotërisë, familja e cilit rrezikoi gjithçka për të shpëtuar disa njerëz për ndjekur, të cilëve po ju rrezikoi jeta. Jan padyshim historinë breslënëse. Hasani u shpreh se eventet të tilla shërbejnë për të na kujtuar që duhet të punojmë shumë për të edukuar shoqërinë tonë kundër çdo urrëtie, diskriminimi racor, fetar dhe etnik. E ky është një angazhim i përbashkët vërtet i jashtëzakonshëm, kur shef bashkëpunimin e forcave politike të kohës apo individëve që në gjithçka tjetër ishin konflikte përplasje deri në gjakderdhe me njëri tjetrin, por në raport me hebrenjt ishin gjithmonë bashkuar. Them se kur shej historinë e Shqipërisë, kupton që ky nuk është një rast i shkëputur. Në të njëjtën periudhë, njëra ushtar italian patë të njëjtin trajtim. Ndonëse brenda NATO-s u shndruan nga pushtues dhe njerëz të marrin mbrojtje nga familjet shqiptare. E madje vetëm pak vite më parë ne patëm rastin të dëshmojmë se sa e unifikuar është shoqëria shqiptare përsëri kur bëhet fjalë për të rruar njerëz në nevojë që përpiqen të shpëtojnë persekutimit kur i ofruam strehim mira qytetarëve afganë.